Faleminderit shumë Ilgos dhe sukses. Vazhdojmë me programin Folship Show sepse kemi tjetër mysafire, kemi thonë e kemi bërë sonde diasporën e bashkuar. Për herë të parë në historinë e Folship Show, 5 vite Folship Show, ne kemi mysafire nga Norvegjia, një vajzë talentuar, një vajzë e cila e kom zbuluar para 2 vite më duket në Instagramin tim, u futshim çdo natë live dhe tregonte na dispononte dhe këndonte live në Instagramin tim. Kështu që është një vajzë përveç se e talentuar, është një vajzë e shkolluar, e cila studion për administrim biznesi dhe ekonomi, quhet, tashi ka bërë kongën e fundit, në fakt një balad, ka realizuar 2 kongë, por sonte ekskluziv promovon baladën Modern Folship Show, e cila quhet Adea Shabanaj! Ja, nuk, tashi kemi qëllue, hajde tashi këtë treja, është skena ndërkombëtare, skena europiane dhe skena shqiptare në Kosovë dhe në Shqipëri. Ani, ta shofim. Afroju më tepër pra Adea. Ta shofim Adea se çfarë do bësh. 1. Okej. 2. Opa. Oh! Adea, mirë se erdhën në Folship Show. Kënaqësi që të kemi sot dhe më sapir nga Norvegjia. Po. realisht kam dëshirë me fol pak edhe për jetën tënde artistike, për projektet tua, për fushën që i ke hyrë tashmë dhe ti je shumë frik ose shumë tash i kohë të fundit. Tani kam filluar, projektet e para kanë qenë në nëntor. Në nëntor. Vitet kaluam po. Okej, okay, më fol pak për Norvegjinë, sepse kam dëgjuar shumë fjalë mira për Norvegjinë dhe akoma s'kam qenë me vizitu. Përpara se të flasim për muzikën. Norvegjia është një vend i mirë. Ftoft është. Është ftoft? Po. Është si Zvicra, po më duket si një si Zvicra. Okej. Okay. Mirë me jetu. Është mirë me jetu? Mirë është me jetu. A më mirë se në Zvicër apo sepse këtu jena në konkurrencë tash, Zvicra në Norvegji më duket. Kush është? Si po thënë. Po Zvicër nuk e kam përjetu, halo kështu. E para herë që jam në Zvicër. Okej. Okay. Po. A ka shumë shqiptarë në Norvegji? Ka. Po. Ka shumë. Ka, për shembull andej ka jamonë në Stavanger, ka shumë nga Peja, okay. Edhe ka Oslo ki, shqiptar Shqipnis, edhe gjitha vendet. Po ka. Okej. Okay. Edhe Maqedonis. E kështu si vend Norvegjia vend malor, apo jo? Malor, po. Si Zvicra? Po. Okej, okay. Si të duket Zvicra dhe shi që ke artu, a kështë në ndryshim me Norvegjin, apo jo? Jo, shumë me njejtë, edhe kjo, edhe malor, po duket edhe Zvicra. Tani t'i kthejmi pak muzikës. Është konga e dytë, balada e dytë? Është konga e tretë. E tretë është kjo? Jo, e katërta. E katërta? Po. Me videoklip, kjo e para më duket, apo sa? Kjo është e para me videoklip, se ato tre tjerat kanë qenë përgjirimet vitit 3. Okej, okay. Po. Ato i ke bërë përgjirimet vitit 3? Ato po. E të shi, Adea, sepse a i ke bërë këto, pas si jemi lidhë dhe në Instagram bashkë live ne, apo për para i ke bërë këto konga? Projektet? Projektet tua. Jo, këto i kom bë të gjitha në 8 orë vjetë. Po pse ka zhvonja genisa dhe e përderi sa ti keni talent dhe këndon? O, jam shumë person i marrë shumë, edhe... Kusht ta ka hek marrën tash? Më thonë drejt, kur ja kom nisë me covera në Instagram, mm-hmm. edhe kur hysha live si me juve, si me të gjithë artista tjerë, ja nisë me mu hek adal ka dalë qështu, edhe tash ma pak marrë. Tash ke ma pak. Po. Shusë po dukesh pra, po flerë shumë një. Falënderit. Okay. Pak, kom emocione po. Ja, s'kapte me pak. Tani do i futesh seriozisht. Po. Ke ndërmend me u fut në stradën e Evropës, thot ajo. Jo, ja, apo në Evropë. Po, në Evropë, do të them. Po. Po futen në Evropë, në Kosovë, në Shqipëri, gjithçysh i andaj pastaj. Po, po mendoj edhe në Evropë, po në prahenxhe private familjare. Mhm. Edhe në Kosovë, Shqipëri. Tani kur thu në prahenxhe familjare, ke reportorash të madh Adea për me mbajtë një dasëm për shembull? Jam duke e bër. Je duke e bër reportorin. Sa kohë mund të dish tash për shembull, supozojmë që thirrën ndasëm, edhe sa orë mund të mbash dasmën ti? Tani. Si tani për tani ndoshta 2 orë? 2 orë mban? Ndoshta tani për çit reportuar që e kam. 2 orë po jo, mjafton 2 orë, 2 orë mjafton. Prafërsisht. Po pra 2 orë, e marr dhe këngëtar tjetër, bën 4 orë. Edhe një pauzë drekë. Po, edhe një 2-3 balerina gjithë orë, edhe u kryt atë. Firma do të pa na të vësh ashtu. U kryt. U kryt atë, mas pas kam nevojë me marr shumë këngëtar tjetër edhe u kryt, apo jo. Bukur. Me dashmit një gjuhë tash i pak Adea. Kështu a kapela me këndu diçka. A mundesh? Po mund. Hajde ja tani dëgjojmë pak zërin tënd të vërtet. Veç mos më thuaj që kam pas një grip kohët e fundit. Jo, gripën e kam kalu. E ke kalu, bukur, hajde.
Pek në i kongën se jam nga Peja. Hajde. Edhe... Moj gocë pejane, moj gocë magjike, shumë të deshta, prore më hike, sa shumë hale, shëtësime të reja, përëndesh, gocë nga Peja. Falënderit. Ua, deshta një biga po t'i gjej, po s'mal shovë, o vaj dashur, ej, mu duk sigur atë më këndurë në zi Osmani. Më kanë thonë shumë vete që e kom t'i gjullin. Dhe jere dhe jere dhe jere të lutëm, sepse ja një gjëja, rëmë zi në qovë si të me dirigju, ja ku i ki e kordë të tua t'ashtë i momentarit. A da ndo një kongë të rëmë zi. Hajde, diçka ti, të rëmë zi, hajde. O shko, kur më më sukte, tani e kuptova, e di cilije. Unë jam në gjati. Sa vështire kam. E bën gjatë. Unë jam ti tash në momente. Për para të dal, shumë vonë mu kujtua. Sa më gëdasht, mu kujtua në fjalet. Apo jo? Që ti the, mos më rallë të lutëm, mos më lërë. Erdha, po si duke dhe vonë, unë ndë të dua, zdia më besonë. I can't imagine my life without you. Bukur, Adea, vërtet kje zëtë bukur, unë po ta them publikisht, unë dhe gjithë shikusit që mos ju ndaj. Mos ju ndaj se të pakten familjarët shqiptar, ata që vërtet duan ahengje familjare dhe duan të organizojnë gjëra të tilla, kanë nevojë për si vajzash, e para serioze, edhe në dokje, edhe në bisedë, por edhe në këndim. Se kanë mbetur shumë pak këto, Adea. Kanë mbetur shumë pak. Ka... Paktën me thetra janë shumë pak veshura. Së pak serioze. Shumë që kompliment në të aspekt. Si po të shkon në shkolla, jenë studime apo kemë baru? Po, është viti i fundit, tash do të bashkërojnë me... E tani, që do me bo? A do me vazhdu me administrim biznesi, apo do me vazhdu me administrimin e biznesit jasha dasma? Jasha, po mendoj me bo një vit pushim, për me mësu sa ma shumë kang, me bo një repertuar super të mirë, edhe sa ma shumë ahengje, sa ma shumë me ushtru, tani ndoshta edhe masterin e kry. Okej, okay. Ahengje t'ke vendos me bo këtej nga Norvegjia, diaspora, apo të me shku në Kosovë? Kom fillu edhe Norvegji, kom pas... tre koncerte për pavarësi, edhe Shqipërisë dhe të Kosovës, dhe me grupin e Dardanëve që i përshëndes shumë, edhe kam qenë edhe për 8 mars. Edhe aty ja kam fillu edhe kysmet edhe me dasma edhe në Kosovë edhe gjithkun. A pretendon vetëm me shku me dasma, apo pretendon mu futu e në stradë mu ftu në për nëjë diskoteka në gjokë shu? Apo jo, zonë... edhe ashtu po. Edhe ashtu po. Koncerte. Okej, okay. Me i penges në gjohë prej mamit, prej babit nuk kedi, qka jo? Kur fare, janë... Se fojnë jo, ty bestik farë që i ka jemë më shko se gjithë qa ko? Jo, për kundra se janë për shumë. Se ose të dashur në ashtra? Ja, të dashur, jo. Single. Single. A në mjërë shumë, a dhe me gjithë burë? Jo, ja, edhe ka vakt, edhe pak. Ka vakt, okej, okay, mos të merë, se Instagram me ta bo follow. Po ti mos i merë për burra, si e ke Adea Shabana, e po? Oficial Adea e kom. Oficial Adea ka në Instagram, kur shka dëshirë me ndjek këngtare në mirë njohur, po i them tashi, se zërën e saj, kjo meriton, mi thonë ashtu fillo, okej, okay, pike? Po, sa ki qmimin nëse dhe me shku me knu me nëjë darë, so mos e nëjë? sa e ki rogen për shqiptarë. Na shqiptarët për qitë pytje kemë. Tash, edhe, mu të them, është akoma herët në karierë, fillestare. Ti e momentalisht e angazhume me bo atmosferët mirë, nuk je interesu me të ajë pjesë. Jo, ajo është pak sekrete. Mi diskutuat, normal. Ajo është privat, mos kemë rakë, pra ti të nga të regu. Bukur, më vjenë shumë mirë. Tani konga fundit, balada si e ka titullin? Mos me harro. Ku ja ke knu? Kërpina. Kush e ka po tekstin? Tekstin Besim Bunjaku. Krejt? Tekstin dhe muziken Besim Bunjaku, orkestrimin Ermar Krasniqi edhe videoklipin Edi Entertainment. S'ke ndryshu diçka në tekst? Jo, hiç. E çfarë përmban teksti? Çfarë do të thonë kjo mos me harro për shembull? Është kujtimet këto që i kena ngalu dashuri, po. Okej. Okay. Mi pre... Okej, okay, mi pre venat. Hajde, ma kem qefna. Për para se taknojmë shumë playback. Sot po të kujtoj,
Po s'është hera e par që mendoj për ty, për ty që s'të kam. Dua që të shoh, dua ta di a je mirë. Të lutem më trego ku ke mbet e mos më haro. Papa! A shikoni se çfarë yje është ka diaspora, a shikoni se çfarë talent është ka diaspora jone dashur. Kështu që un jam krenar me çdo talent, me çdo njerëz në diasporë, sepse ne jemi këta. Ne dim të punojmë, të këndojmë, të festojmë, por dim edhe mos harrojmë vendlinjen tonë dhe njerëzit tan atje. Apo jo. Kur të fitosh ti të më çu do hallave të ezë, ne i parë ne. Të gjitha ka pak. Ka dhuratë. Do të bën më harru. Jo, jo. Bukur. Bukur shumë. Tani kemë ndu me bo bashkëpunimi me një këngëtar tjetër, Adea, në gjo, apo të më shku gjithmonë vetëm? Jo, bashkëpunime kom qef me bo. Me kë për shemull, me kë kishe dash me bo një bashkëpunim? Me Taulant Bajraliun. Bajraliu, Taulantin, po. Okej. Okay. Më pëlqen shumë zoni edhe që shkëndon. I ke thonë? Jo. Si ke thonë? Je follow me te? Po. T'ka follow aj ty? Jo. Jo. Që ku ki kamerën? He, po pse, ta shu, kush është ty, Taulant Bajraliu, këtë në mirë? Këngëtar, po. Po më kapet për moment, është i mira? Është këngëtar shumë i mirë. Taulant, kërkaj ndjes, bla, ndoshta të majmen, po s'paj lidhë, do të hemin me figurën, se ndoshta si figurë njof shumë mirë. Jo, po edhe ka Albina Kelmendin pëlqen shumë. Po, Albinën e njof, po. Po. Me Albinën, ze jeni pejane të dyja? Po. Ha? Të dyja nga Duka Gjini. A e ke follow? Po. A t'ka ajo ty? Jo. Albina! Follow Adea Shabana e prej peje. Po mi ka bori post, ja ku më bo tag shtu ku më këndu kong të sojna, mi ka bo gjithre post. Shë striga, e kështu s'ka po? Jo, nuk është striga. A, nuk është striga? O, Albina, nuk jeshtë striga, po të mbronë jo, unë po të nëmë striga. Boja follow për dhe, do me boj bashkëpunim Albinën? Tja kërkojmë live se pastaj... Shumë qef, kam nëse ndoni për të përri ose... Po, Albina, shiko, pejane është vajza, ju pejane të mbajni për vajzat bukura, kështu që edhe dashura, boja follow dhe a mundemi me marrë një konfirmim të ndin në Instagram e për i bashkëpunim me Adea Shabana, është një vajzë mirë dhe këndon shumë bukur. Faleminderit. E bona unë këte. Tashi, me Kosovën se e lidhur, sepse e lindur dhe e rritur në Norvegji, apo jo? Gjuhën shqipe e flet perfekt, më vjen shumë mirë. Diçka për të lividuar, ndoshta ti një pjesë, por prindrit tu, shumë më shumë se... Po, edhe me thonë një fakt, prej se kom lindë, kur s'kena pas kanale norvegjeze në shpe. Gjithmonë vetë Shqip. Prej babit, a prej mamit e kini marrë? Prej babit. Big up, babi! Prej mamit! Prej mami të kam trashëgu talentin, kështu që... Bukur, tash i adeje një pytje tjetë pak mo private dhe pak mo me spec. Në Zvicër, grati kena burra. Po mendej, shteti ju ka nën drejta më shumë se sa të barabarta, edhe na dim me peglat, na burra dim me fshi, me la, me shprela, edhe zguzojmë me full. Ju në Norvegji që që keni punë, të shpia, babja, mami është shefi? Po, thoi nana, shtylla shpis. Shtylla shpis, po mloja... Jo, jo, mami... Tani, Norvegji, babja mami? Mami. Mami? Po. One prej sot do hapë shoqatën e kryt... Do me thonë, shoqatën e drejtave të burave. A kemi drejtë në me kryu edhe ne i shoqatë të... Për po, drejtave të burave? Bën. Kemi drejtë edhe ne, apo jo? Keni. Me kërku disa drejtë. Drejtë edhe balaparta. Bukur. Adea, a mund tani gjojmë pak kongën tënde? Po. Okej, okay. Ja ku kemi mikrofonin dhe skena për Adea Shabanin, një këngëtare e mirë që dhe premton dhe vërtet do ta shikoni në gjitha skenat e shqiptare. Ja ku është skena për ty, Adea. Faleminderit. Adea Shabanaj! Hajde Adea dhe jërë, hajde u luë njërë, hajde. Hajde Adea, si nga ke arë prej Norvegjie, më i vajzë, dhe nuk mundemi me të lëshu ka që kolaj me dalë prej skene. Tani, ke lujtë edhe embolla dhe futbol në duke, të dyja? Po. Ke lonë të dyja? Kom lonë. Embollën, po du me janë një sapet, po të këshim akom bak ko. Po s'ke ko, ti ta ma me po, studime, ko, po, me mësime. Po s'ta që jam konë në dy tre loja, i kom pa edhe do isha me hina dhe më fush me lujtë. Ko kishe zxedha, Adea? Muziken apo punën, shkollën që i du ndjekur? Pra dhe më thonë qovë se të vjen një rogë e mirë, në Norvegji janë rogët e mirë, me pagat e mirë, më stadion. Të mirë e, po. Janë 5-6 euro mujore. Kë kishe zgjedhë, një punë me 6 euro, apo muziken, apo futbolin edhe embolin? Muziken. Muziken.
Okej, e shikoj. Çfarë zhondrit muzike se pëlqen me ngup në kerr për shkak kur i vet? Popullore. Po, kësi dasma me krejt. Këtë kar kjo ty, nga i e frimzu për me pas këtë lloj stili. E lindur e rritur atë janë diaspor, para në diskoteka se dia keni atje po, kur shkojmë ne nuk ka kështu këngë shumë. Diskoteka janë krejt ose anglisht ose norvegjisht, nuk ka. Po pra, ka të erdhë ty popullore për shembull. Veç ashtu, gjithmonë edhe në shtëpi jena shumë njerëz që ngojna shqip gjithmonë, edhe balada edhe popullore edhe gjithçka. Patriotike. E përmene nonën duket bardit. Po. E kam talentin prej nonës. Po, vërtet. E kim nona u mirë me muzika. Ka këndu në shkolla, e kështu, ma heret. Po tash s'këndon mo. Veç në përshpe. Në kjarë shpe. Okej. Okay. Nga këto këngëtarët e estradës që janë in, momentalisht cila është për ty, për shembull? Këto jo popullore. Këto, këto pop që... Pop edhe rap e këto. Dafina më pëlqen shumë. Dafina është një. Po. Okej. Okay. Filo, ty cilët për që më rejme? Mu? S'kam... Ty Noizin? Heq, në... Jo, heq single, në king... No, Noizin heq se heq. A mu më pëlqen... Që që kajme në cekëm haru? Leonora Jakupi. A, Leonora? A, Leonora, po. Leonora shumë gëntarim. Drenica, ke, kështu që... A është të vërtet që vajzat e pejës janë më të bukrat në Kosovë? Të shto vojnë? Shumë e vërtet. A vërteta? Këtë janë të... E pranove i gjoni jetën tënde. Po, shumë e vërtet. Kur është e vërtet e pranove, kur së është nuk është. Okej. Okay. A më përpejon ka të thënë janë shumë të bukra, të gata. A më për meshkujt më duke të thënë në larkë të tëje. Gjeloza. Njo, kur e sheni për janë, thënë në larkë... Larkë në zëtë prej tëje. Bravo. A, si ishte... Sa është të janë pak gjeloza. Po, prej ka je, janë përpejon. Jo, si ishte... Si mundem. Mam zot lakteja, s'di që shkon di ni. Amo kanë fora, kanë fora në fakt. A për femna që janë shumë. Si ishte si ishte dhe janë? Largam zot prej teje. E a është vërtet kjo? Duhet më thon vërtet apo? Ëh? Afro zot prej teje, më thon. Bravo. Prej ka je prej teje, afro zot prej teje. E bukur kjo. E bukur është kjo. A dhe a ke diçka më nashtu? Në dëshirë që ke më thonë në Folship Show? Jo, vetësh të më falenderoj shumë për ftesën, edhe do më falenderoj të gjithëve. Për kraje, po më japin shumë motivim për më vazhdu edhe më shumë. Kanalin e YouTube-it e ke tondin apo e ke? E kam edhe temën e kom çel çtash. Kom tuaj fut në kanal tondin apo je kompanisë? Me si ke bukur? E kom bu me kompani për momentin, po. Bukur shumë. Do më thonë, oficiala Dea e ka Instagramin, në YouTube mundeni me ndjekë këngët e cila njëra ka titullin... Mos më harro. Tjetra... Një kafe me tradhtarin. Me tradhtarin? Po. Oke, okay, e tjetra? Kush po t'i bënë të tekstu me Dea si me shmenë? Një kafe me tradhtarin. Ajt, ko, baba i vetë tash të shpia, thot, ka jënë këtë tekst, i bi, ka jënë tekst. Atë ko baba kime të fanë babin e herë, ko morë këtë titull? Jo. Jo, okej, okay, pas ke babin në burt mirë. Kërëjmë shumë sukses atë, ja. Falim derit shumë. Një mesaj për shqiptarët e Norvegjisi, herë mas pari. Për Norvegjisi. Pas taj për të pejes, pas taj për përgjësi. Jo, për bëjmë përgjësi, i falenderoj shumë për përkrajen. Edhe do ashta mja uru krejtve mui në Ramazanit, agjerim të let, po ashtu edhe pashkët. Falenderit shumë, ua, si kom haru edhe unë. Me vërtet kemi Bajram dhe Pashk, por Shqiptarin e kemi Pashk. Kërkoj ndjes Shqiptar dashur. Nesër e djela Pashkve, gëzuar të gjithë Shqiptarve që besojnë dhe të fesë krishtere, gëzuar Pashkët anën banë, kërkojnë djesë për vënesën, por ma kujtoj prej stresit, prej gjonave, Adea, falimdej që ma kujtove, gëzuar dhe këto ditë të Ramazanit, dhe të gjithë ata që agjerojnë në agjerim të letë dhe zëllë është për bleftë, por edhe gëzuar Pashkët të gjithë shqiptarëve të krishterë anën banë botës. Falenderoj shumë. Adea, falenderoj shumë nga zemra që ishe pjesë e Folship Show. Mos na kurse sa herë të kesh sukses e kong projekte, jemi mirë sa ardhëm. E para që të këmë kong. Jemi mirë sa ardhëm. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë me Duart Rokiti dhe me Big Up. Adea Shabanaj.